Këto janë mjetet për të çuar mesazhe atje ku do t'i çojë ai. Ai ka një bindje që mbas kësaj skeme nuk është asnjë ne s'ta ngon, ne s'ja ngoni vetëm është Edi Rama, edhe mesazhet janë të orientuara Pra, te Edi Rama. Ne s'tja ngoni, thoni ju, s'ka as Ne s'tja ngoni Masniku, as Këto janë vegla, këto janë Gonxhe, këto janë as vegla. Balluku, po është Edi Rama vetvetiu. Shiko, këto janë vegla. Në një parti politike ku të gjithë struktura politike nuk merr frym, po nuk i tha Edi Rama që duhet të merrni frym, nuk ndodh asgjë pa miratimin e Edi Ramës. Çka do të thotë? Strukturë dhe orientim politik aty mund të ketë pas luftë brendshme, patjetër jam shumë dakord. Balluku me Veliajn, klani njërit me klanin tjetër, po është luftë që e ka dashur Edi Rama. Po mos ta donte Edi Rama, nuk ndodh asgjë aty. Ti një lëvizje bën deputetë e shkret, kërkuan kamerat, jo në rinumrim, se rinumrim nuk ekzistonte si koncept.